nëse nuk ndryshon do largohem nga politika, vjen reagimi i papritur i deputetit. Deputeti Halit Valteri ka deklaruar se ai do të largohet nga parlamenti nëse nuk bëhet reforma zgjedhore. Valteri ka deklaruar se për zgjedhoren kanë marrë garanci dhe do të zbatohet shumë shpejt, ndërsa për sa i përket një marrëveshje mes Ramës dhe Bashës, Valteri ka thënë se kjo nuk do të ndodhë dhe nëse arrihet të 35 deputetët opozitarë në parlament, do të largohen. Ka krizë për Eko për pushtet, ndjekje penale për gjyqtarët dhe prokurorët që nuk e kanë kaluar vettingun. Kemi patur çudira, 24.000 dosje në gjykatën e lartë. Ata dy kanë interesa aty. Kemi vila atje, Bashajve, Ramajve dhe Metajve. Kemi marrë garanci se reforma zgjedhore do të zbatohet, duan apo nuk duan të tjerët. Ta them prapë se edhe unë largohem si Ralph Gjoni, nëse nuk bëhet. Nuk i lëj njeri ata, nesër do të ikin të 35 deputetët nëse ata do të bëjnë marrëveshje Rama me Bashën. Nga 17 maj, ata nuk i lënë të bëjnë marrëveshje, ata duan të mbajnë të sistem zgjedhor, do marrin ekspert të huaj. Po të kem 84 vota, nuk pyes as për Ramën dhe as për Bashën, po e bëjmë ne, ka thënë Halit Valteri.